Këngëtari i njohur Blero është bërë baba për herë të dytë. Bashkëshortja e tij Eronita ka sjellë në jetë djalin e tyre, duke shtuar kështu një tjetër anëtar në familjen e lumtur. Lajmi është pritur me gëzim nga familjarët, miqtë dhe ndjekësit e çiftit. Ardhja në jetë e vogëlushit ka sjellë emocione të veçanta edhe për vajzën e madhe të Bleros, Tarën, të cilën e ka nga një martesë tjetër. Tara ka ndarë një mesazh prekës për vëllain e saj të porsalindur, duke shprehur dashurinë dhe lumturinë për zgjerimin e familjes. Në urimin e saj, Tara shkroi: "Mirë se erdhe në këtë botë, vëllai im i vogël, që në këto momente, ti je njeriu që dua më shumë në këtë botë, dhe mezi po pres që të të mbroj, të qesh me ty dhe të shikoj të rritesh. Të dua pafund", shkroi ajo në profilin e saj në Instagram. Fjalët e saj kanë prekur zemrat e shumë ndjekësve në rrjetet sociale. Nga ana tjetër na duhet të rikujtojmë se Blero dhe Eronita u martuan së fundmi në një ceremoni të bukur martesore. Sa i përket emrit të foshnjës, dyshja kanë vendosur ta lënë atë ende enigmatik për publikun duke mbajtur këtë detaj të veçantë vetëm për vete.